Përshëndetje shpirta në evolucion. Sot dua të të them, çfarë është jeta për ty? Si e shikon? E shikon sakrificë? E shikon të bukur, në lumturi, në gëzim, në paqe? Dua të më komunikosh këtë tek kjo video. Dhe në qoftë se edhe ti ke pesha, ngarkesa, bllokime në jetën tënde, probleme financiare, probleme me partnerin tënd, një problem të vogël ose të madh që duhet të bësh një zgjidhje dhe nuk e ke gjetur akoma shkakun pse gjërat të bllokohen, kam një lajm shumë të mirë për ty. Nesër, data 18 shtator, këtu në Tiranë, do zhvilloj dhe do udhëheq një program, një terapi në grupe me sistemin përfaqësues transformues. Metoda që do të të ndihmojë të dalin në sipërfaqe gjithë problemet që ke në sistemin tënd familjar, në sistemin e biznesit, në gjitha sistemet që ti je i bllokuar. Do shikosh që do lirosh barrën, do gjesh zgjidhjen në çdo problem që në këto momente është për ty i rëndësishëm, i vogël apo i madh. Ndaj, ju ftoj të gjithëve, pa përjashtim, burra dhe gra, si shpirtra, të vini dhe të bashkoheni në grupin tonë. Më shkruani, komunikoni tek WhatsApp ose në Viber tek telefoni 0030 699 321 46 37 që të merrni vesh orën e përshtatshme të përpiktë dhe vendin ku do zhvillohet. Ju falenderoj, ju mirëpres dhe bëni diçka ndryshe nga ato që keni bërë deri tani.